Detyrat që na presin nuk janë të lehta. Sfidat janë të mëdha. Por gjatë gjithë rrugës tonë 23 vjeçare, kemi treguar se sa herë kemi qenë të bashkuar, të vendosur dhe të hapur në vlerat e shpirtit pozitiv të demokratëve, ne jemi përballur me sukses dhe kemi fituar. Lulzim Basha shqiptoi fjalët e duhura në mesazhin e 23 korrikut 2013, kur votua me 80% të votave të antarësisë si kryetari i Partisë Demokratike, pas humbjes tronditëse ndoshta më e thella që nga krijimi i saj. Përgjatë rrugëtimit 3 vjeçar, Basha duket se hasi në vështirësi për ta kthyer këtë vizion në realitet dhe rezultatet elektorale që pasuan humbjen fatale pasuruan tabelën e rezultateve humbëse. Projekti për hapjen ndaj figurave të reja, vlerësim ndaj kontributeve, reformimi thellë në çdo qeliz, bashkimi faktorit të djathtë që ishte fibra kryesore e staturës së tij politike në krye të Partisë Demokratike, pritet të marrë jetë përpara zgjedhjeve të 18 qershorit 2017. Partia Demokratike është e bashkuar, e po bashkohet gjithmonë më shumë, është e hapur, e po hapet gjithmonë më shumë. Pas 3 vite e 5 muaj drejtim të Partisë Demokratike, Lulzim Basha ndodhet përpara sfidës më të rëndësishme të tij politike, betejës së zgjedhjeve parlamentare e para që nga largimi i liderit historik Sali Berisha nga drejtimi i partisë. Bilancin e opozitës së drejtuar nga Lulzim Basha e bëjnë dy analistë të njohur, Dritan Hila, Afrim Krasniqi dhe personaliteti në radhët e Partisë Demokratike të Bashës, Besnik Mustafaj. Dualiteti në drejtimin e PD-s dhe moskrijimi një profili të qartë duket se janë mangësitë dukshme për kryetarin Basha. Është një drejtues i cili akoma nuk ka arritur të krijojë një profil të tij. Kemi akoma një Bash ish antar i Kopit, ish ministër i jashtëm, ish ministër i brendshëm, ish ministër i transporteve, po ende nuk e shohim një Lulzim Bash kryetar të Partisë Demokratike, një lider. Politologu Afrim Krasniqi e sheh problemin kryetar të Bashës tek fakti që trashëgoi strukturat e zgjedhura dhe të mandatuara të partisë, gjë që e bëri mandatin e tij eksperimental në vend që të ishte frymëzues. Është më shumë mandat eksperimental sesa mandat inspirues për një lider politik. Ai nuk arriti dot të krijojë një mandat plot me të cilën mund të kishte një bilanc, por u detyrua të veprojë në një situatë të fakt, do thotë drejtuesit e grupit ishin zgjedhur, struktura ishte zgjedhur, deputetët ishin zgjedhur dhe ai mori strukturat praktikisht të përcaktuara nga një kryetar tjetër për t'i drejtuar dhe kjo është shumë e vështirë, sidomos kushtet e Shqipërisë. Besnik Mustafaj ishte drejtues dhe ministri i Partisë Demokratike, i larguar pas përplasjeve me Berishën, është rishfaqur në aktivitetet e kryetarit Lulzim Basha dhe shprehet mirëkuptues për vështirësinë që ka tranzicioni i leadershipit pas 26 viteve ekzistencë. Ai ishte tranzicion i vështirë, më thënë atë që është goditja më e madhe që ka marrë Partia Demokratike nga pikpamja elektorale, sepse asnjëherë nuk ka pasur një humbje kaq të thellë dhe një humbje e tillë, një partie e cila është e lidhur me pushtetin dhe me reformat e Shqipërisë, një humbje e tillë i shkakton një traumë shumë të madhe. Pra, dhe e dyta është hera parë që ka përce ndrohet leadershipi dhe jo një leadership do si doj, kaluat nga Berisha tek një lider i ri në kuptimin më të gjerë të kësaj fjale. Në fjalimet e tij, kryetari i Partisë Demokratike Basha shprehet se Partia Demokratike është alternativa që i duhet Shqipërisë. Është forca ku qytetarët shqiptar shohin të ardhmen e tyre. Partia ku ruan dhe zgjon të ardhmen e të rinjve dhe se ky vend mund të jetë i jetueshëm. Por 6 muaj para zgjedhjeve politike të 2017-s, që do të shënojnë edhe testin e parë politik për Lulzim Bashën, aja ka dalë të rikthej besimin tek qytetarët. Vazhdojnë t'i kujtojnë Partisë Demokratike gabimet që ka bë në qeverisë. Ndërkaq që në jetën politike demokratike, një parti e jep hesapet e saj në momentin e zgjedhjeve, ndëshkohet apo përgëzohet me votën dhe që nga i moment është një start i ri, nuk jep llogari për që ka bërë më përpara. E ka vënë disa herë në mënyrë të tepruar, në mënyrë të pa justifikuar për mua për një lider të ri si Basha, e ka vënë në pozita mbrojtëse, në pozita shpjeguese, në pozita për të mbrojtur një bilanç me cilin ai nuk kishte punë. Sugjerimi im ka qenë vazhdimisht për Bashën që nuk ka pse mbron një bilanç për cilin zgjedhësit shqiptar kanë dhënë
mendimin e tyre. Numri qytetarëve në Shqipëri i paknaqur me qeverisën është jashtëzakonisht i madh, por ky numër i madh qytetarësh nuk është sot vot për opozitën në Shqipëri. Do të thotë opozita nuk ka arritur dot të krijojë një strukturë besimi të tillë, një kontratë morale. Nuk besoj se ja ka arritur, megjithëse shihet që pushteti është në ditë të vështira, Lulzim Basha ende nuk ka arritur që të rikuperojë besimin. Një nga arsyet përse Lulzim Basha nuk arriti të kthejë shpresën e shqiptarëve tek Partia Demokratike është sipas Dritan Hilës qëllimi për ta përdorur këtë mandat për forcimin e pushtetit të tij brenda Partisë Demokratike. Për momentin aty ai duhet të forcojë pozitat e veta brenda partisë, pastaj me kalimin e kohës do shikojë që të rikuperojë terren edhe në publik, në votën e elektoratit. Lulzim Basha u angazhua publikisht për zbatimin e një projekti të ri për Partinë Demokratike. Reformimi për të rritja e drejtuesve të degëve lokale të Partisë Demokratike dhe afrimi në parti të figurave të reja të pëlqyera nga shqiptarët. Të gjitha këto objektiva, siç tregoi koha, ishin shumë të vështira për t'u realizuar nga Basha dhe ekipi i tij i ngushtë. Përpjekja për të renovuar partinë duket gjë pozitive, por Partia Demokratike ka një ndarje thellë midis brezave të ndryshëm dhe prurjeve në vite, gjë që aktualisht reflektohet edhe në ato që quhen aktivitete partiake dhe sidomos në organizimin lokal kësaj partie. Kështu që ky lloj uniteti nuk është arritur ende. Unë besoj se përpjekja për të gjetë një ekuilibër midis trashëgimisë me prurjet e reja është e lavdërueshme. Pastaj është një proces evolutiv, duhen parë gjërat në një proces evolutiv shumë të rinj, të promovuar nga Basha para 2 vjeç, sot po tregojnë se nuk kanë qenë në lartësinë e pritjeve që kishte ndaj tyre demokratët dhe shoqëria shqiptare. Pjesë e aksionit është edhe procesi i ripërtëritjes së Partisë Demokratike që sipas Dritan Hilës nuk ka qenë i natyrshëm. Nuk është një proces i natyrshëm i cili ka të bëjë me zgjedhjet nga baza në mënyrë që të seleksionohet elementi genuin, elementi i cili mbin në tokat sipas qarqeve, pra elementi bio. Të jetë një proces i natyrshëm i politikës, ku baza zgjedh përfaqësuesit e saj, përfaqësuesit zgjedhin përfaqësuesit e qendrës. Nuk ka qenë ky lloj procesi, por në fakt në të gjitha partitë politike shqiptare nuk po bëhet më ky proces. Për këtë do të mbështetem fort tek vizioni, kurajo dhe qëndresa historike e themeluesve, tek pasuria e paçmueshme e vlerave të leadershipit historik të Sali Berishës. Në ligjëratën politike, kryetari Basha revokonte vlerat e figurave tradicionale, por pranti mbante të rinj që u konsideruan si forca e re e rëndesës në Partinë Demokratike, si një kundërpesh për të ashtu quajturën garda e vjetër. Padyshim, vend kane do të kenë gjithmonë themeluesit, nismëtarët, ata që kanë qëndruar gjithmonë pranë Partisë Demokratike dhe ata që janë gati të kthehen e të rikthehen për kontributin e tyre. Arben Ristani është zgjedhur numri 2 i Partisë Demokratike duke zënë postin e sekretarit të përgjithshëm. Deputeti Ristani mori 101 vota në garën e ngushtë që u zhvillua me Eduard Selamin, që ka mbajtur këtë post në vitin 1991 dhe Enke Lejda Libeajn. Për zgjedhja ekipit drejtues të partisë nga Basha dhe ata që e ndihmuan të zgjidheshin, emrat të caktuar janë jo domethënës në optikën e analistëve. Janë emra që nuk të thonë gjë, për shembull, mos gaboj sekretar është zoti Ristani. Zoti Ristani është një njeri besnik i Bashës, i dha Bashkinë e Tiranës dikur në 2011, mos gaboj, por nuk besoj se thot gjë për Partinë Demokratike. Mos më fusni të bëj biografi natyre, duhen parë nga rezultatet. Në qoftë se sondazhet sot i japin ende një besim të dobët të opinionit publik ndaj Partisë Demokratike, përgjësi ka edhe kjo, ka edhe ky leadership i zgjedhur nga Basha, bashkë me Bashën në krye. Nuk ishte zgjedhje duhur që ish ministra dhe ish zyrtar të lartë të konsumuar në publik dhe kundër të cilëve votuan qytetarë shqiptar të promovohen në postë drejtuese parlamentare dhe sidomos në kryesitë e grupeve e komisioneve parlamentare. Dhe imazhi negativ i kaluarës nuk arriti dot të shndërrohet në imazh pozitiv për të ardhmen. Ndonë se nuk e ka të lehtë ta bashkëndaj përgjegjësin me kupolën aktuale të Partisë Demokratike, Lulzim Basha u përpoq të distancohej nga keqqeverisja 8-vjeçare e Partisë Demokratike, ku dhe vet ai ishte pjesë e kabinetit.
Sinjalet e para të distancimit ai i dha pas më shumë se një viti në krye të Partisë Demokratike, në kuvendin kombëtar të kësaj force politike, ku pavarësisht nëse ishin ose jo të sinqerta, krijuan efekt në publik. Sot, në emër të Partisë Demokratike, unë ju kërkoj të ndjes nga kjo tribunë me përulje. Ju kërkoj të ndjes me përulje antarëve të Partisë Demokratike. Qytetarëve shqiptar që mund t'jenë ndjerë të braktisur dhe kam patur arsye të ndihen të shkënjyer. Kush është ke qeverisja e Partisë Demokratike? Janë konvencionet. Konvencionet vazhdojnë me qeverinë socialiste dhe Basha nuk ka deklaruar që unë do t'i zhbëj konvencionet. Kush është ke qeverisja e Partisë Demokratike? Ke qeverisja e Partisë Demokratike janë shumë fakte të cilat unë përmenda njërin, po janë shumë bëma të Partisë Demokratike në mandatin e kaluar, kur ishin në pushtet, të cilat po i vazhdon Partia Socialiste dhe Basha nuk ka thënë që do t'i zhbëj. Aja shfarë ndodhin për dhe në konventën e vitit kaluar ishe minimale, dhe thot nuk pati një distancim nga gabimet, por pati nga antërsia, dhe thot u kërkua falje që nuk kemi treguar dyrët e hapura në raport me antarët. Në fakt nuk ishe kjo problemi i madh i PD-s. Problemi i madh i PD-s ishe se nuk funksionoi si parti, që pati nivel të lartë korrupsioni në qeverisje dhe nuk përfaqësoi qytetarë shqiptarë. Ndryshe mendon Besnik Mustafaj, i cili pohon se Basha është distancuar shpesh nga keqeverisja me akte të vlerësuara dhe të mirëpritura nga publiku, por ai këshillon Bashën të mos shpenzojë shumë kohë në kërkim ndjese. Ka kërku falje 2-3 herë për gjëra ku ai nuk është pjesë e vendim, nuk ka qenë pjesë e vendimarrjes, por e ndjen se trashëgimia duhet gjykuar politikisht për t'i shërbyer të ardhmes. Nuk duhet t'i marri kohë kjo mea culpa e mandatit 2009-2013 të Partisë Demokratike. Ai tani është në periudhën e shfaqjes alternativave, e shfaqjes së figurave që do t'i mishërojnë këto alternativa për të krijuar besimin tek shqiptarët. Pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme për të lënë hije dhe për të ikur përgjegjësisë së qeverisjes 8-vjeçare, por edhe premtimit për një mënyrë të re të bërit politik, duket se mes Partisë Demokratike dhe mbështetjes qytetare ka një hendek ende të pakapërcyer. Rezultati i zgjedhjeve vendore nuk ishte frymëzues për kauzën politike pasi Partia Demokratike shkoi në opozitë dhe në qeverisjen vendore. Lulzim Basha lexoi fitore dhe përball humbjes. Një strategji kjo ndoshta për të mbajtur me entuziazëm strukturat dhe arsyet e humbjes për t'ia deleguar faktorëve të tjerë. Prej hartës territoriale të manipuluar nga dyshja Rama Meta për interesat e pushtetit të tyre, pavarësisht prej kandidimit personave me rekorde kriminale, pavarësisht prej presioneve të paligjshme ndaj administratës, Partia Demokratike me aleatët ka hedhur një hap të madh të ringritjes. Basha nuk mendoj se po mendon shumë për zgjedhjet, se sa po mendon për të vendosur një farë mënyrë kontrollin e tij mbi PD-n. Sepse nëse do mendonte për zgjedhjet, do kishte bërë më të shumë se sa 2003 në 3 vjet. Në historinë e Shqipërisë gjithmonë zgjedhjet para lokale, pas zgjedhjeve parlamentare i ka fituar gjithmonë qeveria. Kështu që rezultati i vitit 2015 nuk ishte një surprizë e madhe në raport me votat minimale të opozitës. Problemi ishte strategjia që ndoqi opozita. Në lidhje me zgjedhjet tashme parlamentare, opozita ka kohë në shoj, por nëse arrin të marrë përsëri votat e një saj, por pa arritur të mfitojë mandatin drejtues, atë do jetë një problem i madh për opozitën, por është i prishur. Por si një politikan me eksperiencë, humbja ishte paralajmëruar herët nga lideri historik i kësaj force politike Sali Berisha, i cili nuk ishte nguruar të jepte një projeksion të qartë. Me gjerrimendrin që është i dënueshëm në hartat elektorale, është bërë që nga 61 bashki, aktualisht Partia Socialiste të dominoj në 51 prej tyre. Dritan Hila është i mendimit se në rast humbje të zgjedhjeve të 2017-ës, argumenti për vjedhje dhe manipulim nuk do t'i vlej Bashës. Mbajtja e leadershipit të partisë do t'jetë jetik për të. Këto artificat jo më vodhën zgjedhjet, jo më blenë zgjedhjet, kanë të bëjnë më shumë me justifikimin brënda radhëve të partisë sa justifikim në sytë e elektoratit shqiptar. A do jetë që të mbaj pasaj në gjëndje që të mbaj leadershipin e Partisë Demokratike nga minat në Nujore, ku hynë brezi vjetër,
Kjo është një diçka që do mbetet për të parë. Por mendoj që në zgjedhjet e reja ajo që do bëjë ndryshimin do jetë qëndrimi i Ilir Metës, jo se sa do jetë në gjendje Basha të fitojë zgjedhjet. Mos luani me njerëzit. Mos luani me popullin. Mos luani me dardhën e shqiptarëve. Lëri prallat, iku koha prallave, fillo punën ose përndryshe largo. Leadershipi i Bashës në më shumë se 3 vite kaloi përmes sfidave të mëdha. 2 vitet e para protestat popullore ishin aksioni kryesor. Vitin e fundit ato u zbehën ndjeshëm duke u shpërndarë në protestat të veçanta në përrethe. Krahas aksioneve në rrugë, Lulzim Basha në strategjinë e tij zgjodhi debatet dhe aksionet e forta parlamentare. Dekriminalizimi i institucioneve publike u shëndrua në kauzën kryesore për të cilën demokratët sakrifikuan 6 muaj jetë parlamentare. A janë këtu 100% burrat ndeshëm dhe gratë ndeshëm këtë parlament? Jo, zotin tënë parlamentarë këtë faktën 19 veta me precedent penal, ke persona të kërkuar që pallon kërkima për persona që kanë bërë burg për narkotrafik, vjedhje, vilash me dhunë, kanë bërë burg për prostitucion, ti e di dhe nuk fletë. Sigurisht që këtu do jenë. Një vit pas miratimit, ky ligj ka dhënë rezultate poshtë pritshmërisë dhe kjo shpjegon edhe faktin se për të hequr personat me precedent penal nuk mjafton një ligj, por vullneti i liderëve partiak që i çojnë në parlament dhe në funksione të larta të administratës. Mendoj ka qenë një nga dështimet më të mëdha, është një ligj i bërë më shumë për të huaj sa për ne. Sot nuk kemi asnjë zyrtar në shtetin shqiptar i cili është larguar nga politika, do thotë edhe një deputet ose rast zyrtari lokal të shkarkuar, ata vazhdojnë të kenë funksione partiake. Dhe ne dimë që në Shqipëri funksione partiake janë më të rëndësishme se funksione shtetërore. Besnik Mustafaj ka një qasje të ndryshme. Dekriminalizimin e vlerëson si kontributin më të madh që një opozit ka dhënë ndonjëherë në këto 26 vite. Dhe kam parasysh edhe opozitën ku unë kam qenë pjesë, 97-2005, opozitën ku unë kam qenë pjesë, 91-in, se unë jam deputet që 91-in, gjithë opozitat e Partisë Socialiste, qoftë kur ka qenë kryetar opozite Fatos Nano, apo qoftë kur ka qenë kryetar opozite Edi Rama. Problem mbetet zbatimi i tij, i ligjit të dekriminalizimit, dhe Mustafaj e vë gishtin tek përgjegjësi. Zbatimi këtij ligji nuk është në dorë të opozitës. Zbatimi këtij ligji është në dorë të qeverisë. 6 muaj para zgjedhjeve parlamentare të 2017-s, Lulzim Basha ndodhet në një moment kulmor në karrierën e tij politike. 18 qershori, dita kur mbahen zgjedhjet parlamentare, mund të cilësohet betejë e tij e parë si lider i Partisë Demokratike dhe Isë Djathës. Basha prezantoi një platformë për reformimin e thellë të Partisë Demokratike si një mënyrë për të forcuar në sytë e qytetarëve staturën e një lideri perëndimor me një gen të fortë demokratik ose si inkurajim për strukturat në qendër dhe në bazë. Urtojmë kohëzgjatjen e mandatit kryetarit dhe drejtuesve në 2 vite. Çdo kush që ka një vizion apo një alternativë do të mund të konkurrojë që vizioni i tij apo i saj të bëhet vizioni i partisë. Jo vetëm kryetari dhe drejtuesit e lartë do të zgjidhen me votën e gjithë antarësisë, por të gjithë kandidatët që konkurrojnë për funksione publike
përfshirë kandidatët për kryetar bashkie dhe deputet do të përzgjidhen me një antar, një vot. Bërthama e një platforme fantastike, do të thosha unë, dhe unë uroj si demokrati vjetër që jam dhe si demokrat aktiv që jam, uroj me gjithë zemër që ajo të filloj të zbatohet sa më shpejt. Çfar kam parasysh? Partia Demokratike ka vujt për demokracinë e brëndshme. Nuk ka qenë një parti me demokraci të vërtet të brëndshme në kohën ku edhe unë kam qenë pjesë e leadershipit saj. A do të mund të i shkoj kësaj Basha deri në fund? Kjo në një mas shumë të madhe varet nga ai, por jo vetëm nga ai. Por ne duhet të shohim se kur do t'i fusë në statut këto. Është pozitive ideja e votimit nga antarët të strukturës për deputet, por është pak e vështirë për ta besuar. Partia Demokratike ka hedhur pikat e para të programit qeverisës, i dalë siç ka thënë Basha pas 3 vitesh takime intensive në çdo zonë të vendit. Skuadra drejtuese në këto 3 vjet ka ndryshuar her pas here. Dikush ka rënë, një tjetër është ngritur dhe Lulzim Basha ende nuk ka përcaktuar fytyrën e ekipit të tij me të cilët synon pushtetin. Sugjerimi i opinion bërësve për Lulzim Bashën është dhënia fund e dualizmit me ish liderin historik dhe që kompleksimi nga Berisha. Unë besoj se Basha, duke mos qënë pjesë e historisë Partisë Demokratike qysh në fillim, duke pas parasysha dhe personalitetin shumë të fort të Sali Berisha, Basha vetë është ndje gjithmonë me atë kompleksin që kanë ndaj historisë që keni ju të rinjë në përgjithësi, ndaj njerëzve me që kanë bërë histori, që kanë ndërtuar projekte të mëdha, i kam sugjeruar që duhet t'i tregoj kufirin Berisha. Pra, unë nuk jam voluntarist, unë nuk besoj se njerëzit duhet largohen vetë nga politika. Tezat e politike janë të njëjta, stila politike është njëjtë, stafi me cilën punon është njëjtë, fryma me cilën ka pak diferenca, do thotë zoti Basha është munduar një frymë pak më liberale, por në thelb ka pasur njëjtin aksion politik. Kam qenë njerëzit që kam menduar që Basha po fillon të vendos profilin e tij në Partinë Demokratike dhe të jetë ai lokomotiva tërheqëse. Por po shikoj që janë dy shina paralele ku shpeshherë rrota ku ecën, le të themi, Berisha është më e shpejtë se sa ajo ku ecën Basha. Në qoftë se Basha nuk i tregon vendin Berishës në kuptimin e mirë ose të keq të fjalës, le ta marrim si të duash në parti, më duket se do marrë një mandat tjetër kot. Partia Demokratike ndodhet para provës së madhe. Lulzim Basha po ashtu. Pesha e fitores apo humbjes do të rëndojë mbi shpatullat e tij. Basha është arkitekt i strategjisë së re dhe pas zgjedhjeve pakush do të jetë interesuar të dëgjoj për trashëgiminë që ka gjetur ai në Partinë Demokratike apo kush ndikoi dhe këshilloi në zgjedhjet e tij. Basha së pari duhet të mendoj që të vendosë autoritetin brenda partisë. Nuk mund të lejoj që herë Gens Rulli, herë Majlinda Bregu dalin edhe këndojnë sipas shefit të tyre në tribunat e studioveve televizive dhe të Partisë Demokratike. Sepse demokracia është një sistem i cili funksionon brenda shtetit, po jo brenda partive. Brenda partive funksionon deri në momentin kur ke zgjedhur kryetarin. Mbas këtij momenti s'ka më demokraci. Spari duhet hap partin. Duke hapur jo me miting, jo me mbledhje partije në struktura, por duke hapur ndaj idet dhe ndaj grupeve të njerëzve të cilët mendojnë që Shqipëria nuk po shkon drejtimin e durr. Dhe ky grup është shumë i madh sa borri i Partisë Demokratike. Së dyti, duhet ndahet në mënyrë të prerë dhe të qartë nga gjithë individet të cilët kanë pasur probleme të kaluara, probleme korrupsioni dhe kanë bërë headline për skandale politike ose skandale të tjera dhe janë me numër të madh aktualisht në serinë e Partisë Demokratike dhe në përfaqësimin e saj. Dhe së treti do duhet zeroj demokracinë vendimtarëse. Basha ka shpreh një koncept të përsëritur publikisht për hapje të plot të Partisë Demokratike në radhë parë që nënkupton aq më tepër për opozitën. Unë besoj se Shqipërisi duhet një bashkim i vërtetit të gjithë spektrit djathtë. E dyta, Bashës i duhet që këto ide të shfaqura në publik të dëshmojë se i beson fort. Koalicione dhe avantazhimi mbështetur në ekuacione fituese janë një armë tjetër e fort që një lider duhet të ketë dhe Basha duhet ta përdorë. Unë mendoj që koalicionet e mëdhaja tradicionale janë krijuar. Është krijuar koalicioni i Partisë Demokratike, ku janë brenda aleatë tradicional. Është koalicioni PS-s,
ku janë aleatët tradicional. E vetëm një arsye për krijimin e aleancave të reja është aleanca me LSI-n, po unë nuk e di se sa i intereson LSI-s që të shkojnë në njërin krah ose në tjetrin. Kam idenë që Zoti Topi është i lidhur me shumë fije krushqie me Partinë Socialiste që të mund të bëjë një aleancë me PD-n. Në ndërrimin e viteve, Lulzim Bashës do t'i duhet të reflektoj dhe shpenzoj kohë për të ndërruar dhe strategjit dhe ekipet që mund t'i ndërrojnë kahun humbjeve dhe t'ja kthejnë Partisë Demokratike në fituese.